Transmetimet televizive të ndeshjeve të kombëtare shqiptare të futbollit vazhdojnë të prodhojnë skandale me të njëjtin protagonist, televizionin publik shqiptar. Ndryshe nga si duhet të kishte ndodhur, shqiptarët nuk kanë mundur ta ndjekin këtë ndeshje miqësore historike të kombëtare shqiptare të futbollit nëpërmjet valve të televizionit publik, për shkaqe të cilat i din vetëm drejtuesit e këtij institucioni dhe askush tjetër. Jo vetëm kaq, por TVSH në këtë rast do t'i ketë të pakta mundësitë e justifikimit. Për sa kohë, disa ditë përpara kësaj miqësore luksi, TVSH kishte anoncuar nëpërmjet spoteve të veçanta transmetimin e ndeshjes Argentinë-Shqipëri. Por për fatin e keq të gjithë shqiptarëve brenda dhe jashtë vendit, nuk ka ndodhur kështu. Pritja e kot para ekranit të televizionit publik për të ndjekur idhujt e kombëtares Kugjezi në një miqësore ëndrash është kthyer në një skandal të radhës. Jo vetëm sepse çdo familje shqiptare paguan 100 lekë të reja çdo muaj, mes të tjera shpikërisht për të ndjekur nga ky ekran evente të tilla me rëndësi kombëtare, por edhe sepse të tilla ngjarje të turpshme, TVSH në ndryshim me si motrat e saj në Europë dhe më gjerë, po i bën tashmë të udhës. A mund të imagjinohet që në Itali Rai të mos transmetojë një ndeshje të kombëtare së futbollit, pavarësisht nëse është një ndeshje eliminatore, miqësore, zyrtare apo jo zyrtare? A mund të imagjinohet që në Gjermani kombëtarja e Joachim Löw të shihet në një paketë veçantë pay-per-view dhe të mos transmetohet nga ZDF apo ARD? Kjo në fakt ndodh vetëm në Shqipëri, ku televizioni publik shqiptar injoron hapur dhe në ditën për diell qindra e mira shqiptar, të cilët momenti kur luan kombëtarja Kugjezi e shohin si çastin e vetëm të krenarisë kombëtare. Por televizioni publik shqiptar ndoshta nuk është kështu. Pavarësisht deklaratave të kryeministrit Berisha se shqiptarët do ta shihnin kombëtaren e futbollit gjithnjë nëpërmjet TVSH-s.